Kazim Laçi e ka nisur me këmbën e mbar këtë sezon në Superligën turke, ku është pjesë e ekipit të Rizespor. Mesfushori i kombëtares shqiptare, si zakonisht titullar në radhët e skuadrës së tij, rezultoi vendimtar në suksesin 1-0 të siguruar në fushën e Konyaspor, në ndeshjen e javës së parë të kampionatit, ku ekipi i tij lufton për të qenë pranë zonës së kupave të Europës. Pasi gjyqtari akordoi një penallti në minutat shtesë të ndeshjes, ishte pikërisht Laçi ai i cili u caktua të ekzekutonte, dhe mesfushori e bëri atë në mënyrë perfekte, duke çuar sferën atje ku portieri nuk mund të mbërrinte, por t'i vënë avantazhin ekipit të tij në minutën e 97. Në sezonin e kaluar, Laçi ishte autori 7 golave dhe 9 asisteve në Superligën turke, duke u bërë një nga lojtarët më të spikatur të ekipit të Rizespor. Legjenda e Spartak Moskës, Valeri Kechinov, ka dhënë një vlerësim pozitiv për transferimin e sulmuesit shqiptar Mirlind Daku, duke shprehur bindjen se sulmuesi i kombëtares mund të ketë ndikim të madh te skuadra ruse. Në një intervistë për Match TV, ish futbollisti i Spartakut e ka cilësuar transferimin e Dakut si një përforcim që zgjidhte një prej nevojave kryesore të ekipit në repartin ofensiv. E kam thënë tashmë se na duhej të forconim pozicionin e qendër sulmuesit. Blerja e Dakut e zgjidhi këtë problem. Jam i sigurt se Mirlindi do të jetë një ndihmë e madhe për Spartakun. Është e vështirë të thuhet saktësisht se sa gola do të shënoj, por te Spartaku jam i sigurt se duhet të shënoj shumë më tepër se sa shënoi te Rubin Kazani, deklaroi ai. 52 vjeçari është një prej emrave të njohur të historisë së Spartak Moskës. Ai e veshi fanellën e klubit nga viti 1994 deri më 2001, duke u shndërruar në një prej figurave të rëndësishme të skuadrës gjatë asaj periudhe. Ndërsa rikujtojmë që Daku i u bashkua Spartak Moskës më 6 gusht, duke u transferuar nga Rubin Kazani për rreth 11 milion euro. Julian Shehu ka regjistruar sot asistin e parë për këtë sezon në kampionatin polak, ku prej vitesh vesh fanellën e ekipit të Widzew Łódź. Në ndeshjen e javës së katërt ndaj Korona Kielce, ishte pikërisht një devijim me kokë i mesfushorit të kombëtares shqiptare, ai që solli edhe golin e avantazhit të shënuar nga Kapuadi. Por më pas, 2 gola të shpejt të realizuar nga miqt që në pjesën e parë bën që ndeshja të mbyllej me fitoren e Korona Kielce, duke shënuar humbjen e parë për Widzew Łódź në këtë kampionat. Në minutat e fundit të sfidës, në radhët e Widzew Łódź u aktivizua edhe mesfushori Lindon Selahi. Armando Broja nuk po kalon një situatë të qetë te Burnley, me të ardhmen e tij te skuadra angleze që duket gjithnjë e më e pasigurt. Sulmuesi i kombëtares shqiptare nuk ka gjetur minutazhin e duhur dhe duket se për momentin është jashtë planeve të trajnerit Niki Hejen, i cili nuk e sheh si zgjidhjen kryesore për repartin ofensiv. Në ndeshjet e fundit, Broja nuk është aktivizuar, pavarësisht se nuk ka pasur probleme fizike. Këto e ka konfirmuar edhe trajneri në konferencën për mediat para ndeshjes së parë të kampionatit ndaj West Ham, pikërisht një prej skuadrave për të cilat ishte raportuar më herët se kishte shfaqur interes për sulmuesin shqiptar. Broja dhe Foster, të dy janë në gjendje të mirë, ndaj ne përpiqemi sa të jetë e mundur t'i përshtatim për skuadrën, ishin fjalët e trajnerit teksa komentonte situatën e dy futbollistëve. Megjithatë, sipas mediave pranë klubit, Broja nuk pritet të ketë një rol në ndeshjen e parë të kampionatit, dhe kjo situatë mund të vazhdojë edhe në javët në vijim, ndërsa po shqyrtohet mundësia e transferimit të tij në një klub tjetër. Cezena ka filluar diskutimet me Kristian Shpendin dhe agjentët e tij për të kuptuar më shumë rreth të ardhmes së sulmuesit. Futbollisti kuqezi dëshiron të qëndrojë, ndërsa menaxherët e tij thuhet se janë të etur ta transferojnë atë, por ende nuk ka kërkesa për të, dhe Cezena është duke pritur. Klubi Bardezi, raporton Il Corriere di Romagna, u ka treguar 2 mundësi, Ramadanit dhe Corvino Junior, të cilët menaxhon Shpendin. Nëse doni ta transferoni, na sillni oferta të barabarta ose më të mëdha se 3.5 milion. Nëse Kristian qëndron, ne duhet të punojmë për të zgjatur kontratën e tij, nga viti 2029 në vitin 2030 ose 2031, me një pjesë të pagës për 2 sezonet e ardhshme të shpërndara në 3 ose 4 vjet.
Rej Manaj mund të ndryshojë sërish skuadrën në futbollin turk. Sulmuesi shqiptar është në bisedime me Bursasporin, klub që në sezonin e ri do të kalojë në ligën e parë turke dhe që ka vendosur objektiva të rëndësishëm pas rikthimit në këtë kategori. Sipas raportimeve të publikuara në Turqi, negociatat mes palëve kanë avancuar dhe një marrëveshje mund të arrihet nëse palët gjejnë dakordsim për detajet e fundit. Ndarjesi i Bursasporit vjen në një periudhë kur Manaj është sërish në qendër të merkatos. 29 vjeçari ka kaluar një pjesë të rëndësishme të karrierës në kampionate të ndryshme europiane, ndërsa në Turqi ka krijuar një eksperiencë të konsiderueshme me Sivassporin. Pas një periudhe të shkurtër në Emiratet e Bashkuara Arabe, ai u rikthye te klubi turk në fillim të vitit 2026, por më pas u largua sërish. Në rast të një marrëveshje me Bursasporin, Manaj do të vazhdonte karrierën në Turqi, këtë herë në një skuadër që synon të luftojë për objektivat e saj në elitën e dytë të futbollit turk. Ndërkohë emri i tij është përmendur dhe në analizat e ish trajnerit të Sivassporit, Mehmet Altoparmak, i cili ka vlerësuar rëndësinë e sulmuesit për skuadrën dhe kampionatin. Bursaspori ka nisur bisedimet me Rej Manajin për të afruar sulmuesin shqiptar në skuadër. Sipas raportimeve nga Turqia, negociatat me Manajin kanë avancuar ndjeshëm. Palët janë pranë një marrëveshje dhe tashmë diskutimet lidhen me detajet përfundimtare të transferimit. Nëse këto çështje zgjidhen, sulmuesi shqiptar pritet të bëhet pjesë e projektit të Bursasporit. Klubi kërkon të forcojë repartin ofensiv dhe eksperjenca e Manajit në futbollin turk është një nga faktorët që i ka bërë atë një objektiv të merkatos. Sulmuesi i njeh kampionatin dhe ka kaluar aty periudha me Sivassporin ku ka luajtur një numër të konsiderueshëm ndeshjesh. Manaj u transferua te Sivasspori në vitin 2023 në dy sezonet e para me klubin, 2023-2024 dhe 2024-2025, ai realizoi 30 gole në 60 ndeshje të kampionatit. Paraqitjet e tij në këtë periudhë vendosën në mesin e sulmuesve me statistika të rëndësishme në Superligën turke. Në verën e vitit 2025, Manaj u largua nga Sivasspori të transferua te Sharjah në Emiratet e Bashkuara Arabe. Eksperjenca në këtë klub zgjati vetëm disa muaj, pasi më 3 shkurt 2026 ai u rikthye në Sivasspor. Në atë moment sulmuesi firmosi një kontratë 3 vjeçare gjysmë me klubin turk. Megjithatë, pas rikthimit të dytë në Sivasspor, situata ndryshoi dhe palët u ndanë. Kjo bëri që Manaj të ishte sërish i disponueshëm për një lëvizje të re në merkato. Në këtë situatë Bursaspori u shfaq si një nga klubet e interesuara për shërbimet e tij. Për Bursasporin, transferimi i Manaj do të përfaqësonte një investim në një lojtar me eksperiencë në nivele të ndryshme të futbollit evropian. Në të njëjtën periudhë kur ardhmja e Manajit po diskutohet në merkato, ish trajneri i Sivassporit Mehmet Altoparmak ka folur për situatën e skuadrës dhe për lojtarët që mund të kenë rol të rëndësishëm gjatë sezonit. Altoparmak analizoi ndeshjen e javës së parë të Trendyol 1 lig me Sivassporit te Esenler Erokspor. Ai vlerësoi se Sivaspori kishte një avantazh për shkak të vazhdimësisë së grupit, pasi një pjesë e lojtarëve që nisën ndeshjen njihen për sezonet e kaluar. Sipas tij, fakti që disa prej futbollistëve kishin luajtur së bashku edhe më herë të ndikojnë në mënyrën se si skuadra u paraqit në fushë. Në analizën e tij Altoparmaku ndaltet e Manaj, ish trajneri deklaroi se sulmuesi duhet të arrijë sa më shpejt gjendjen optimale dhe se një Manaj në formën e tij më të mirë mund të ketë ndikim të rëndësishëm në këtë kampionat. Një Manaj i gatshëm askush nuk mund ta ndalë në këtë ligë, deklaroi Altoparmak duke iu referuar aftësive të sulmuesit shqiptar dhe rëndësisë që ai mund të ketë për skuadrën. Deklarata e tij vjen në një moment kur Manaj nuk është më pjesë e projektit të Sivassporit dhe po diskuton për të ardhmen e tij. Nëse transferimi te Bursaspori konkretizohet, sulmuesi do të përballet me një tjetër ndryshim në karrierën e tij, por do të mbetet në futbollin turk, një kampionat që tashmë ai njeh nga eksperjenca e mëparshme. Altoparmak foli gjithashtu për disa prej lojtarëve të tjerë të Sivassporit, duke përmendur Vajlon Etemin si një prej futbollistëve të rëndësishëm të skuadrës. Një transferim të Bursasporit do të sillte një kapitull të ri për Manaj në futbollin turk. Pas 2 periudhave me Sivassporin dhe eksperiencës së shkurtër në Emiratet e Bashkuara Arabe, sulmuesi mund të jetë në prag të një tjetër aventure në Turqi. Për momentin marrëveshja nuk është zyrtarizuar, por negociatat janë në një fazë të avancuar dhe pritet që detajet e fundit të përcaktojnë nëse Manaj do të veshë fanellën e Bursasporit. Sulmuesi i kombëtares shqiptare, Ernest Muçi, është dëmtuar gjatë një njoftimi zyrtar në rrjetet sociale, teksa kanë njoftuar për gjendjen shëndetësore të tij. Trabzonspor zbulon se 25 vjeçari është diagnostikuar me gjakderdhje dhe ëndje në pjesën e sipërme të grupit të përparëm të muskujve të kofshës. Vlerësimet fillestare tregojnë se Muçi pritet të mungojë të paktën 2 javë. Pas një ekzaminimi dhe skanimi me rezonancë magnetike, pasi lojtari ynë Ernest Muçi përjetoi dhimbje në pjesën e përparme të kofshës së majtë gjatë stërvitjes, u zbulua një hemoragji dhe edem,
për shkak të tendosjes në pjesën e sipërme të grupit të muskujve të përparëm të kofshës. Ekipi ynë mjekësor ka filluar trajtimin për lojtarin tonë, thuhet në njoftimin e Trabzonsporit. Gjatë kësaj kohe, ai do t'i nënshtrohet një programi individual trajtimi. Kristian Aslani po kalon ndoshta vitet më të vështira të karrierës së tij, që po mundohet t'i gjejë një sistemin pas eksperiencave as pak bindse te Torino dhe Beşiktaş në sezonin e kaluar. Situata është e tillë sa në mediat italiane raportohet se tashmë Aslani pranon edhe huazimin për një tjetër edicion, gjë që një vit më parë nuk e kishte as pak në konsiderat. Problemi i futbollistit është se nuk janë të shumta skuadrat që janë gati të vendosin bast për të, e aq më pak të blejnë lojtarin që vlerësohet rreth 10 milion euro nga Interi. Sipas mediave italiane, aktualisht klubi interesuar për të është vetëm Monza, pasi skuadra e sapo kthyer në Serie A synon të rindërtojë ekipin. Por nëse Aslani shkon atje, do të luftoj për mbijetesë dhe jo për objektiva prestigjioze, siç pretendonte deri pak kohë më parë futbollisti i kuqezinëve, që kishte refuzuar disa oferta nga klube të mesit të tabelës në Itali. Një ndryshim këndvështrimi që tashmë mund të jetë i detyruar ta bëjë për të ringjallur karrierën që ka marrë një kthesë as pak të këndshme.